Sono Angelo di Interna Italia, azienda leader nel settore arredamento. Operiamo in Italia e nei mercati internazionali come Malta, Svizzera e Albania. Abbiamo intrapreso la collaborazione in questo mercato da circa 5 anni, ma senza grosse soddisfazioni per la nostra azienda. Circa un anno fa sono venuto a contatto con l'agenzia Dart Communication, con Ready, e da lì è cambiato tutto il nostro modo di lavorare su questo mercato. Abbiamo pianificato dei risultati con degli obiettivi ben precisi e già solo dopo 6 mesi abbiamo ottenuto delle soddisfazioni e siamo riconosciuti su questo mercato. Ringrazio la Dart Communication e Ready per tutto questo. Gjithçka nisi nga një zyrë 22 metër katror tek sheshi Wilson. Brenda saj, ëndra dhe një pasion për marketingun, i cili na jepte çdo ditë energji për të shpresuar, ecur përpara. E vetmja gjë të cilën ofronim ishte korrektësia dhe dedikimi. Me sa më kujtohet ishte shtatori 2016-ës. Dy të rinj të cilët kërkonin 2 tavolina pune për të filluar biznes të tyre. Fytyrat e mira, shkollimin dhe pasionin. Këta janë Aranita dhe Redi. Profesionalizmi ishte diçka që vinte në saj të punës, hulumtimit dhe një procesi përmirësimi, i cili ishte kthyer në misionin ton. Takuam njerëz të talentuar, me të cilët bëm disa punë të mira, dhe më pas ndodhi ajo që ndodh gjithmonë. Word of mouth, i cili, edhe pse në botën e rrjeteve sociale mbeti një armë e fortë dhe bindëse. Google nuk ishte ky që është sot. Facebook ishte më i rëndësishëm se Instagrami. Kush kishte website kishte luks të madh, e asnjëri nuk mendonte se do të vinte një ditë ku të shitej online. Shkonim në çdo shesh xhirimi për të bërë spotin i cili dilte nga thellësia e unit ton. Përfshiheshim aq shumë për produktin që do reklamojë, se nuk lihim njëri pa ja treguar sa i mirë ishte. Nga 22 metër katror kaluam në 78 metër katror, e sot jemi në 202 metër katror. Në tetor të 2019 ne kishim parashikuar që do të bënim inaugurimin e objektit tonë të ri, të godinës Anores. Gjëja kryesore që na duhej në këto momente ishte, okay, do të inaugurojmë godinën, po si, kush, çfarë? Ishte një gjë që u zgjidh, mu them, si me magji. Në takimin që patëm në shtator me Redin dhe Arianitën, në momentin e parë që u takuam, sikur gjërat me njëherë u zgjidhen. E quaj këtë një moment kënaqësie, sepse ne arritëm të njohim dy njerëz të shkëlqyer. Kanë krijuar një kompani së cilës pa frikë dhe pa dyshim mund t'i besosh çfarëdo lloj aktiviteti dhe eventi që mund të kesh. Dhe gjithkush që do bashkëpunojë me ta, do ta kuptoj shumë mirë këtë gjë. Nga 3 persona në zyrë u bëm 4, e më pas u bëm 8, e më pas u bëm 20, dhe bashkë me partnerët tanë që punojnë me projekte, Dart u kthyer në një trend pozitiv arritjesh, të cilat kanë arritur në një kapitull të ri. Edhe pse jam në Alpsik për vitit të kaluar, doja të thoja dhe unë 2 fjalë për Dart. Për mua ka qenë një eksperiencë e shkëlqyer dhe një mbështetje e fortë për marketingun e Alpsik, dhe sidomos bashkëpunimi me Redi dhe Arianitën. Kam parë spotet e kaluara dhe më kam pëlqyer. Ne jemi duke punuar mbi fushatat e reja online dhe jo vetëm. Më pëlqen fakti që kjo agjenci mundohet të përqafoj standardet e reja të marketingut dhe janë në proces të pandalshëm përmirësimi. Të bindur në sukses. Prej 5 vitesh, për ne dita fillon në orën 8 e mbaron në 8. Shumë gjëra duhet të bëhen të nesërmen, për të bindur që sot dham aq sa kishim. Tashmë, e dim çfarë duhet të bëjmë dhe këtë e nisim nga vetja. Sot Dart nuk është më thjesht Dart, por është vazhdimsi e një koncepti me një emër të ri dhe brand të përmirësuar, përpara në çdo detaj të marketing. Të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në këtë event dedikuar marketingut dhe një vizioni të ri. Si fillim dua t'ju falenderoj të gjithëve për prezencën tuaj dhe ju që po na shihni live stream në kanalin ton Facebook dhe Instagram.
Në fakt ne kemi marrë një vendim i cili nuk ishte dhe aq i lehtë. Pas më shumë se 5 vitesh, kemi vendosur të ndryshojmë brandin e asaj çfarë jemi. Ky ndryshim nuk është shënjësor, por në fakt është një përmirësim i punës dhe një vijim i kësaj pune që kemi arritur deri më tani, por tashmë ka nevojë për energji të reja, për stimuj të rinj dhe ndër të tjera për një vizion të rinovuar. I rinovuar për disa arsye. Pikë së pari, momentin kur ne hapëm agjensinë, nuk ishim këtë eksperiencë që kemi sot në lidhje me brandin dhe marketingu. Dhe e dyta që është akoma më rëndësishme, është sepse marketingu ka ndryshuar jashtëzakonisht shumë në terrenin ku ajo tashmë po operon. Teknologjia ka bërë që marketingu të ketë disa principe të tjera dhe madje ne duhet të adaptohemi me këtë gjë. Mënyra të bërit marketing është shumë e rëndësishme. Mbaj mend kur ne e hapëm agjensinë tonë, kanë qenë ato kompani të cilat kishin një spot televiziv, konsideroheshin se kompani të mëdha. Madje të kishin një website apo një katalog apo e-commerce, ishte vetëm për faktin sepse kishin të bënin me disa bashkëpunime dhe kompani të huaja apo se kishin 2-3 njohje. Për sot tashmë, Darti bën 5 vite. Dhe në këtë rrugtim për 5 vitesh, ne kemi arritur të realizojmë 45 spote televizive, 140 spote për rrjetet sociale, 54 websajte, 54.600 postime, mbi 12.000 foto, më tepër se 400 fotografike, 15 evente biznes, dhe kemi shpenzuar më tepër se $35,000 në fushata Facebook, Instagram dhe Google Ads. Dhe në projektet tona janë përfshirë midis stafit ton dhe partnerëve tanë më shumë se 45 persona. Në fakt nuk dua t'ju marr më tepër kohë për historinë që të gjithë ju e mbani mend dhe e kujtoni. Tashmë kam kënaqësinë të ftoj në skenë bashkëustarin tim në këtë aventurë do ta quaja, midis punës dhe familjes. Ftojmë Redin. Me të gjithë ju jam takuar shpesh në takimet tona për projektet e marketingut. Këtu ka miq, shok të mi, që në një mënyrë ose një tjetër marketingu na ka lidhur gjithmonë me njëri tjetrin. Por sot që ka pak më emocionuese të flasësh kështu para një auditori me njerëz kaq të suksesshëm, për cilët kam një respekt veçantë dhe ju falenderoj edhe një herë për ardhjen këtu. Nuk dua të zgjatem shumë, me thënë të drejtën, për pjesën e historikut, por dua të kap një moment i agjensisë i cili ka ndikuar tek të gjithë ne së bashku. Në vitin 2020, sapo kishim bërë një investim të rëndësishëm për buxhetin ton, për mundësitë tona, dhe kishim ndruar zyra, kishim kaluar te zyrat aktuale që jemi sot. Dhe kishim pritshmëri të mëdha, përveç përmirësimit të kushteve të punës për stafin ton, do të rritet dhe puna dhe normalisht do të kishim një sukses të cilin e ndjenim që do të vinte. Por në 9 mars ndodhi ajo që ndodhi, ishte karantina, që na bllokoi të gjithëve dhe për ne ishte një moment shumë i vështirë sepse menduam se aty mori fund çdo gjë. Kishim klientë të cilët kishin mbyllur derën, nuk po operonin më fare. Megjithatë, mblodhëm forcat tona, nëpërmjet një klienti tonit arritëm të marrim një leje në polici për të lëvizur dhe stafi punonte nga shtëpia, ne shkonim çdo ditë në zyrë online, arritëm të ofronim një shërbim, pasi në një moment të caktuar aty ku ti mendon se ka marrë fund çdo gjë, në atë moment rrjetet sociale u bën i vetmi mjet komunikimi. Dhe jo vetëm i vetmi mjet komunikimi, por i vetmi mjet ku shërbimet edhe produktet mund të shiteshin. Në atë periudhë kishim klientë tanë të cilët 2 fishuan, 3 fishuan shitjen, madje kisha dhe miq të mi të cilët shitën një stok të cilin më thanë që nuk ta kishin shitur kurrë nëse do të ishte një situatë normale. Megjithatë, kjo tregoi edhe një herë që blerjet tek njerëzit janë emocionale. Njerëzit blenin teknologji, mjete për komunikim, blinin dhe produkte luksi për të cilat ato në një farë mënyre nëpërmjet asaj blerje shfrynin stresin e tyre. Dhe aty kuptuam që çështja e marketingut ka shumë lidhje me emocionet. Në një moment të caktuar ku e pam që edhe vende nuk bënim dot më, u përshtatëm të parë dhe nëpërmjet partnerëve tan, ishim ndër agjencitë e para që lançuam live streamin. U bën disa evente me
restriksionet që ishin jo më shumë se 20-30 veta në sallë dhe ishin mbi 100-200 veta të tjerë të cilët to e vende i shifnin live stream. Dhe prandaj dua të falenderoj edhe një herë ata persona të cilët nuk patën mundësi të vinin dhe po na ndjekin tani në live stream në kanalet tona YouTube, në kanalet tona Facebook dhe Instagram. Megjithatë, dua ta nis aty ku e lar Janita. Teknologjia, rrjetet sociale, YouTube, Google, të gjitha ndikuan në mindsetin e personave. Nuk ka një fjalë shqip për këtë fjalë dhe do më falni që do përdor disa fjalë të cilat marketingu i ka ndërkombëtare, që i përdorin të gjithë. Mindseti ndryshoi për shkak se rrjetet sociale, YouTube, Google ndryshuan mënyrën e të bërit komunikim. Mbi të gjitha ato shërbyen si platforma të cilat mund të koleksiononin informacionet që do të përdorshin për të hedhur një produkt, për të hedhur një shërbim, për të ofruar diçka të re në treg. Kjo dallgë e madhe e teknologjisë përfshiu dhe shumë kompani të mëdha. Ju të gjithë e mbani mend që kompania më e madhe në tregun e telefonisë celulare ishte Nokia. Edhe ajo nuk arriti dot më të mbajë konkurrencën për sa i përket teknologjisë. Në Shqipëri erdhi e njëjta dallgë, po duke qenë se jemi një vend i vogël, neve arritëm të mbjetonim me ato mjetet tona të komunikimit klasike, me atë word of mouth apo fjalën gojë më gojë, e cila nuk uli atë efektin e kërcënimit që sillte teknologjia. Megjithatë, në marketingun klasik janë 2-3 elementë të cilët nuk ndryshuan kurrë. Njëri u bë një trend më i madh kohët e fundit, sepse i futën një emër, storytelling. Në fakt kjo ka qenë gjithmonë në marketing. Dhe të tregosh një histori, të tregosh se si ti arrite të nxjerrësh një produkt dhe ta bësh suksesshëm, të tregosh se si ky produkt është pjesë e unit tënd edhe pjesë e suksesit tënd, prek emocionet. Edhe emocionet janë ato të cilat njeriu e bëjnë të reagojë, njeriu e bëjnë të zgjedhin midis një produkti apo një shërbimi të një brandi kundrejt një brandi tjetër. Në shumë momente të tjera storytelling shërbeu si një incentiv për të ngjallur njerëzit të cilët të investonin shumë edhe në pjesën e rrjeteve sociale, të cilat janë një mjet komunikimi, le të themi, shumë i ftohtë, sepse komunikimi me body language, njëri me njëri është totalisht gjë tjetër. Fjala dytë më e rëndësishme në pjesën e marketingut klasik është pjesa e emocioneve. Emocionet janë shumë të rëndësishme pasi ne si qenie njerëzore jemi bërë të tillë që zgjedhjet tona janë në bazë, edhe pse mund të duken sikur janë një vlerësim financiar, një vlerësim i shijes të diçkaje që të pëlqen apo nuk të pëlqen, por në thelb të tyre është një zgjedhje emocionale. Shumë për jush këtu keni marrë vendime në bizneset tuaja, në sipërmarrjet tuaja, në karrierën tuaj, të cilat po t'i futeshe lapsit dhe kalemit si shtemi në gjuhën e përditshme, ndoshta nuk dilte llogaria. Ndoshta nuk vinin, le themi, balanci i gjërave pozitive dhe negative nuk vinin. Megjithatë jeni hedhur, sepse në subkonsciencën tuaj e keni ditur mirë që ajo është gjëja duhur që duhet bëni. Dhe në qoftë se jeni ju emocional, ashtu janë dhe klientët tuaj. Ashtu e marrin vendimin dhe ata. Dhe prandaj unë nuk dua t'ju bëj referata në lidhje se si të bëni të pasur, nuk është kjo qëllimi i kësaj që po themi, por ama duhet të vendosim të gjithë mundin ton, investimin ton në marketing, nga spotet tek fotot, nga postimet në rrjetet sociale tek dizajnet, nga eventet dhe çdo gjë që klasifikohet si PR, duhet të kemi një gjë në fokus, të prekim emocionet e njerëzve. Në qoftë se prekim emocionet e njerëzve, ne jemi fiksuar në mendjen e tyre dhe herët avon brandi apo shërbimi apo ajo çfarë po tregtojmë ne do të përzgjidhet kundrejt të gjithë konkurrentëve të tjerë. Për të marrë një shembull, sot çdo produkt që del në treg nga persona si Steve Jobs,
Jeff Bezos, Mark Zuckerberg, Elon Musk, Bill Gates, njerëzit mbajnë radhë të paparë në online edhe në dyqane për t'i blerë produktet e tyre, sepse historitë e këtyre personave janë të tilla që kanë prekur emocione dhe janë një frymëzim për njerëzit. Dhe çdo produkt që nxjerrin këta në treg është me do e mos i suksesshëm. Ndoshta nuk mund të jetë produkti më i mirë i mundshëm ai, në qoftë se mund ta analizojmë nga ana specifikave apo shërbimeve që nxjerrim. Por historia e tyre, ajo çfarë përfaqësojnë ata, ajo çfarë kanë ngritur ata nga zeroja, i ka prekur emocionet e njerëzve tashmë në rrjetet sociale, në Reels, në Facebook etj, çdo gjë që nxirret nga këta persona është diçka shumë e veçantë dhe sigurisht që njerëzit duan ta blejnë. Për ta shpjeguar më shumë këtë, po marr një shembull që pak a shumë gjithë neve që e kemi qef teknologjinë ndajemi në përdorues apo fansa të Samsungut apo iPhone-it. Kjo nuk ka të bëjë me specifikat e telefonit, sepse shumica prej nesh që i përdorim një pjesë atyre specifikave as nuk i vejnë më zbatim. Por ajo që vërtet neve na bën që ne të përzgjedhim njërin apo tjetrin është eksperienca në përdorimin e tyre. Dhe disave i emocionon eksperienca e përdorimit të Androidit dhe disa të tjerëve ajo e Apple-it. Kur isha i vogël, i madh më tregonte një histori. Në atë kohë futeshin ora të ndryshme nga perëndimi kontraband, edhe ishte një orë e famshme që quhej Atlantik. Edhe ai më tregonte që kishte arritur të gjende një orë të tillë, që në atë kohë në 50 vjeçarin e kaluar ishte shumë vështirë ta gjeje. Dhe unë kur kam marrë rrogën time të parë, gjëja e parë që kam bler është një orë Atlantik, sepse dua ta lidh me elementin e emocioneve, histori të vjetra, gjëra të kaluarës time ndikuan në sjelljen time konsumatore. Dhe unë gjëja e parë që bleva, më kam marrë ka orash shumë herë më të mira se Atlantik, zgjodha pikërisht atë orë sepse ishte lidhur me një konotacion të një historie të familjes time. Megjithatë, marketingu klasik mbështetet mbi 4 P të famshme, të cilat janë place, product, promotion edhe price. Pra, vendi, produkti, promocioni dhe çmimi. Këto jo se janë të parëndësishme sot, sepse fleksibiliteti në hapësirën e çmimit, në vendin se ku ofrohet produkti, në promocionin që i bëhet, është shumë i rëndësishëm. Por shumë shpejt marketingu ndryshoi për shkak të rrjeteve sociale dhe efektit që pati teknologjia në to. Dhe kaluam tek 4 E, të cilat janë emotions, engagement, experience dhe exclusivity. Tani përsa i përket emocioneve nuk duhet i flas më sepse e citova. Pjesën e engagement, të gjithë neve që kemi bërë fushata në rrjetet sociale, e kemi hasur kaq shumë dhe është një nga elementet kryesorë që neve e masim cilësinë e një fushate në rrjetet sociale. Sa i kemi përfshirë njerëzit në dritaret e ndryshme të komunikimit, sa ata kanë filluar të flasin për brandin, nëse ata flasin për brandin me njëri tjetrin, angazhohen në rrjetet sociale duke shkruar për të, sigurisht që kjo gjë ja fikson emrin, ja fikson markën dhe kjo është suksesi i saj. Përsa i përket eksperiencës, mbeten prapë te ai shembulli i Samsungut me iPhone-it. Eksperienca bën ndryshimin te këto të dyja. Por dua të mbetem te exclusivity. Exclusiviteti nuk ka të bëjë me të drejtën tuaj për të ofruar një shërbim apo një produkt në një vend të caktuar sepse ti ke eksklusivitetin e tij. Jo. Po marr një shembull. Marka Ray-Ban e syzeve, nuk ka njeri që nuk e njeh këtu, ka nxjerr një palë syze të cilat quheshin aviator. Dhe ato kanë qenë një bestseller si syze. Aq bestseller ishte sa pas disa vitesh të gjitha markat e tjera filluan ta prodhojnë dhe ta shesin. Presupozohet se duke qenë një syze e aviatorëve, do të ishte një gjë shumë rezistente, shumë e fortë edhe gjithmonë në mod. Por të gjitha markat e syzeve që prodhonin këtë aviator, njerëzit në kokën e tyre referoheshin Ray-Banit, sepse ata ishin të parët që e lançuan këtë produkt. Dhe duke qenë të parët, të gjithë njerëzit i referoheshin Ray-Banit.
në konotacion me këtë që sa po thash, të gjithë ju duhet të mëshoni shumë fort produktit apo shërbimit tuaj, ta tregoni shumë mirë historinë që ju keni qenë të parët për ofrimin e tij në të gjitha versionet e mundshme, në të gjitha mjetet e mundshme të komunikimit. Kjo duhet jetë një objektiv shumë i rëndësishëm. Të të marrë dhe një shembull që është paksa banal dhe nga aspekti marketingut ka konotacion jo pozitiv. Kur shkojmë të gjithë në lokal apo në market, i referohemi të gjitha pije energjike Red Bull. I referohemi me emrin Red Bull sepse ajo ishte brandi i cili shpikot të kategorinë, përsa i përket pijeve energjike. Unë nuk dua të zgjatem shumë në gjërat që dua të them. Të gjitha këto gjëra dua që të përpunohen në mendjen tuaj, sepse siç ju kam thënë në takimet që kemi bërë me njëri tjetrin, marketingun e bëni ju. Agjencia ju asiston. Agjencia është ajo që nxjerr në pa atë pjesën tuaj më pozitive, pjesën tuaj më të fortë, por marketingun e bëni ju, që nga mënyra si prisni klientin, që nga mënyra se si investoni në teknologji dhe jeni të parët në teknologji, si nga mënyra se si ju keni një vizion, edhe unë jam shumë i sigurt që të gjithë personat që janë në këtë sallë janë njerëz të suksesshëm, qoftë në biznes apo në karrierën e tyre. Tani do t'i jap fjalën Arjanitës për të vazhduar me pikat e tjera që janë më të prekshme, që janë rrjetet sociale, sponsorizime dhe të tjera. Ashtu si citoj dhe Redi, janë 4 armë shumë të forta që ju si biznes duhet të investoni, pra social media, ads, SEO dhe PR-i. Përsa i përket rrjeteve sociale, është shumë e rëndësishme që ne të jemi prezent aty me kontent shumë cilësor dhe jo thjesht për të postuar dhe për të hequr qafe postimin. Këtë gjë themi dhe shpesh herë, por jo vetëm nga ne, por kjo ka ardhur dhe është cituar si një ndër gabimet në forumet dhe seminaret ku ne si agjenci kemi aderuar. Për të kuptuar se çfarë janë rrjetet sociale, unë doja që të referohesha një videofilmi në Netflix që quhet Social Media Dilemma. Aty cilësohet shumë mirë që social media ka bërë dhe Google-i, po ashtu kanë bërë një studim të evolucionit prej 2000 vitesh të njerëzimit për të parë sjelljen e tyre se si sillen. Në këtë mënyrë ata kanë shumë më të lehtë për të kapur në kurth personat të cilët janë aty dhe më pas për të shfaqur promocione të ndryshme. Platformat online si Google dhe Facebook konkurrojnë, Pinterest e tjerë, ju dini gjithë platformat tashmë konkurrojnë të gjithë për të pasur një vëmendje sa më të lartë të njerëzve. Sa më shumë njerëz përfshihen në këto platforma, aq më shumë para bëjnë ata dhe në këtë mënyrë aq më shumë biznese janë gati për të investuar dhe për nxjerrë promocione. Dhe madje thuhet që në rast se ti nuk je kompania apo personi që po bën promocione, atëherë ti je produkti që po shitet në atë moment që ne i themi jeni viewsi apo reach-i që një biznes paguan që ju t'i dilni. Postimet e tepërta pas një relevancë ndikojnë atë që ne i themi një return on engagement më të ulët. Pra, është e ngjashme me ROI, return on investment. Dhe ndodh që shpeshherë shumë persona të bëjnë unfollow, të bëjnë mute, dhe madje largon fare dhe nuk duan të ndjekin. Kjo është një përgjigje e shumë klientëve dhe bizneseve të cilët pyesin se pse kam rënje në numra. Është shumë e rëndësishme përmbajtja në rrjetet sociale. Ne çdo gjë duhet të shkojë në vijim të videove, fotove dhe atyre çfarë tha pak më parë Redi, të cilat prekin emocionet, por të ngjallin interes që ata të vazhdojnë dhe të ndjekin. Në Instagram duhet të postojmë content i cili do të tërheq sa më shumë audiencën. Për këtë arsye, neve themi shpeshherë që Instagrami dhe Facebooku dhe rrjetet sociale duhet i konsideroni si një kanal televiziv, ku është shumë e rëndësishme përmbajtja se çfarë do t'i ofroni atyre shikuesve, teleshikuesve që ju keni në këto platforma online. Duhet dini diçka që algoritmi i Facebookut dhe Instagramit bashkëpunon me produkte zyrtare siç është Adobe. Dhe ndaj kur një person, një kompani poston nga dizajne apo montazhe të cilat janë të eksportuara nga kjo platformë, ato të japin një rezultat akoma më të lartë për t'u shfaqur. Ju duhet të dini që çdo content që shfaqet dhe postohet aty përkthehet në informacione dhe shifra 01, ju e dini kodet që merr secili informacion përpara se të publikohet, gjë që indikojnë që ju të keni një rezultat akoma më të lartë dhe më eficient, qoftë në sponsorizim, qoftë në pjesën e organic reach. Në fakt, unë nuk dua të flas për sponsorizimet, pavarësisht që ju e dini tashmë që
Facebook dhe Instagram nuk është një platformë e lirë. Padyshim ata duan që ju të investoni sa më shumë, të marrin para nga ju, por njëkohësisht dhe t'ju japin feedback në mënyrë që ju të vazhdoni dhe ta përdorni këtë lloj platforme. Ju duhet kuptoni edhe një gjë që në social media për të bërë promocione ka një metodë shumë të rëndësishme në mënyrë që ju të keni një buxhet sa më eficient. Gjithsesi e flasim për pak. Është shumë e rëndësishme që në rrjetet sociale të jesi me një plan të mirëfillt marketingu. Nuk mund postoni diçka tjetër në rrjetet sociale, në Facebook dhe diçka tjetër në radio, në televizion, apo si t'i lajde, e gjitha duhet jetë në një formë komunikimi. Them shpeshherë që social media është një trampolin që t'ju çojmë tek shtëpia juaj online që është website-i. Facebooku dhe Instagrami në mënyrë analoge me marketingun offline është si city lightet dhe billboardet. Ndërkohë, së fundi, dua të them që ne jemi në monitorim gjithashtu të TikTokut, e cila në fakt ka patur një përhapje shumë të gjerë tek të rinjt, dhe sidomos dua të jap për shembull klubin e futbollit, të cilët janë shoqëri multimilionere, po e përdorim për t'ju shfaqur sa më shumë adoleshentëve dhe të rinjve deri në 20 vjeç, këtë tendencë që ta përdorin dhe më pas të çojmë drejt shopit online. Tashmë dua të ndalem tek ads, që thash pak më përpara. Ads është shtuar përdorimi i saj jashtëzakonisht shumë kohët e fundit, dhe në social media mund të targetosh tashmë njerëzit të cilët kanë interes në fushën tuaj, por gjithashtu këtë audiencë ne mund ta shumëfishojmë nëpërmjet lookalike audience, që është shumë eficiente dhe gjithashtu identifikon sjellje të ngjashme në rrjetet sociale, të cilat i përkasin sjelljes konsumatore që ju keni në target. Tashmë, kundërshton bërja promocionit nga Instagrami drejt për drejt ose nga profesionist, me ekipe të cilat janë të trajnuar për të bërë booste në rrjetet sociale. Menuja Business Manager ka disa objektiva, të cilat po të ndiqen ato, kanë disa synime shumë specifike të cilat duhet të jenë në funksion të fushatës suaj që doni të bëni sponsorizim. Dhe me të bërë këto lloj sponsorizimesh, është shumë e rëndësishme që të bëhet analiza e tyre për të ndryshuar, sepse një biznes nga një tjetër nuk mund bëhet njësoj sponsorizimi me të njëjtin target, me të njëjtin objektiv, pasi janë shumë të ndryshme në varësi të sjelljes konsumatore se si sillen në rrjetet sociale. Të bërit promote në Instagram dhe Facebook nëpërmjet Business Manager të jep një eficiencë në rezultate 2-3 herë më shumë engagement dhe për të pasur sa më afër objektivin. Ndërkohë, ti mund të krijosh një audiencë e cila është shumë e rëndësishme për ty, por ajo çfarë është më e rëndësishme është që ti këta persona ti retargetizosh. Nuk mund të thjesht ti bësh promote dhe gjithmonë të krijosh po të njëjtën audiencë sepse di që të ka dhënë një herë eficiencë e tjerë. Është shumë e rëndësishme që atë promotion që ju realizoni ta retargetizoni për ta çuar akoma më afër drejt blerjes. Padyshim duke i shfaqur edhe një herë dizajnet të ngjashme, produktet të ngjashme, për ta çuar dhe për t'i ndikuar aq më tepër atyre në mendjen e tyre për ta bërë atë blerje. Tashmë dua që të ndalem edhe për pjesën e analizës së buxhetit të sponsorizimeve në ads, Facebook, në Google e tjerë, sepse në bazë të saj monitorohet në mënyrë të vazhdueshme çdo ditë se si ecën kjo fushat për të ndryshuar në kohë audiencën në mënyrë që me atë buxhet ju të arrini objektivin që dëshironi. Tashmë dua të flas pak për SEO-n, Search Engine Optimization, që së fundmi është bërë termi më i përdorur nga të gjithë ju. Kjo për shkak sepse edhe shoqërinë shqiptare deri kohët e fundit pyesim një mikun ton për një hidraulik, për një elektricist etj, por përdorimi në Google është rritur jashtëzakonisht shumë, duke punuar me tokfjalsh të cilët janë shumë afër atij produkti apo shërbimi që ju keni. Nuk kanë më kohë njerëzit të marrin dikën telefon për ta shqetësuar etj, për të thënë ku të shkoj për të bërë këtë shërbim, ku ta blej këtë etj. Ajo çfarë bëjnë? Futen me njerë në Google me keywords të caktuar. Prandaj kjo na ndihmon që me platformat të ndryshme që ne kemi të bëjmë analizën e atyre keywordsave të cilat janë sa më afër biznesit tuaj. Dhe kjo gjë bëhet në mënyrë të vazhdueshme sepse njerëzit me kalimin e kohës arrin ta plotësojnë atë spektrin e tyre të kërkimit në Google. Por për sa i përket pjesës së Google-it, kjo gjë arrihet nëpërmjet website-it, duke futur dhe duke bërë setupin e duhur në website-in tuaj, por nuk është mjaftueshëm. Do të punohet me artikuj blogu të vazhdueshëm. Duhet jeni prezent në Google My Business, skeda Google My Business, sidomos kur ajo është e përditësuar. Për shembull,
është vërtetuar që nëse ju keni një virtual tour, i cili është hedhur në Google My Business, atëherë ju delni më mirë dhe më lehtë dhe rankoni më lart në Google dhe në Street View. Gjithashtu është edhe algoritmi Google-it që ndikon lart e më lart në qoftë se ju jeni prezent në shumë rrjete sociale, jeni prezent dhe aktiv edhe në YouTube me video të ndryshme, duke bërë të gjitha këto që ju të filloni dhe të kërkoni më lehtë në Google me ato keywords që ju dëshironi. Gjithsesi nuk dua t'ju zgjas dhe shumë teori sot, dua të ftoj Redi që të flasi pak për PR-in, Redi, dhe për eventet. Dhe pas pak vazhdojmë me logon. Në fakt logon e kishim një çik surprizë, po na nxorë surprizën. Bëj shaka. Atëherë, televizionet janë mjeti i komunikimit i cili jep efektin e marketingut më të shpejt, edhe pse të gjithë njerëzit rrinë në rrjetet sociale me telefonin, jemi më të pandashëm për shkak të punëve ngarkesës, televizor po shohim çdo ditë më pak, edhe kur e shohim këto platformat Netflix etj që nuk kanë publicitet në të. Megjithatë televizioni, edhe pse mbetet një ndër mjetet më të forta sot për sa i përket efektit marketing, në qoftë se ne nuk kujdesemi që këtë efekt ta mirë menaxhojmë me kanalet e komunikimit online, me Google-in, me website-in, me rrjetet sociale, atëherë ky efekt do të na venitet menjëherë. Dhe është shumë e rëndësishme që të komunikohet në të gjitha kanalet e marketingut, aq sa buxhet kemi, aq sa mundemi, njëkohësisht duke pasur të njëjtën emërues të përbashkët, për sa i përket komunikimit ton në online dhe në televizione. Spotet janë një mjet shumë i rëndësishëm, kanë qenë një investim shumë i madh kohë më parë, edhe e citoj edhe Arianita këtu që kush kishte spot ishte se s'bën një kompani e madhe. Sot spote televizive po bëjnë dhe kompani jo të mëdhaja, edhe pse media buying është goxha e shtrenjtë. Spotet kanë një gjë shumë të rëndësishme. Në qoftë se nuk mendohet mirë se çfarë do bëhet përpara në sheshin e xhirimit, në qoftë se nuk ndahet mirë një skript i cili po e lidh me atë çfarë thash më përpara, të prek emocione, një histori e cila tjetë një histori që t'i mbetet në mendje njerëzve, atëre cilësia nuk është asnjë. Sot ne kemi arritur si agjenci të kemi një produksion 4K HDR, por pjesa më e madhe, puna jonë më e madhe është që të gjejmë idenë e duhur, ta zbatojmë atë ide dhe më pas shkojmë në shesh xhirimi dhe edhe e montojmë spotin. Radio është një tjetër kanal komunikimi i rëndësishëm, e cili ka mbijetuar për shkak të ekzistencës makinave, të gjithë makinë për shkak të trafikut e dëgjojmë shumë radion, dhe ajo është një mjet plotësues i fushatave të komunikimit që ne mund të bëjmë në televizione apo në rrjetet sociale. Bëjnë atë lidhjen e zërit me figurën që e themi në gjuhën tonë të përditshme. Influencers, këtu duhet ndaloj pak. Influencers vetë nga fjala janë njerëz që influencojnë. Dhe në rastin e marketingut influencojnë atë që është sjellja konsumatore dikujt. Cristiano Ronaldo është një sportist i cili emocionon miliona njerëz sot në rrezull, por po ta shikoni, ai bën influencim vetëm për produkte të cilat kanë të bëjnë me stilin e tij të jetës në fush ose jashtë saj. U bë e famshme largimi Coca-Colës në një intervistë të tij, sepse e quante një produkt i cili nuk bën mirë për shëndetin. Dhe unë marr shkaz nga ky rast për t'ju thënë që duhet të analizojmë mirë përpara se të marrim një influencer. Nuk është e thënë që dikush që ka 500.000 followers është i duri për ne. Ndoshta ka ardhur kohë që industria ku punojmë duhet i trajtoj pak gjërat me më humor. Atëherë marrim një artist, sepse nëpërmjet batutave dhe nëpërmjet asaj çfarë përfaqëson ai në rolet e tij apo në jetën e tij jashtë profesionit të artistit, ai është person i duhur për ta bërë atë gjën. Në qoftë se gjejmë lidhjen e duhur midis këtyre dy pikave, atëherë ai është influencer i duhur, atëherë dhe efekti është i maksimizuar në këtë rast. Tani dua të
ftoj të flasi, ai na ka dërguar një video faktikisht. Unë doja të bëja një lidhje me FaceTime me të, po për shkak të largësisë dhe teknologjisë ndonjëherë që mund ta bënte ndonjë shaka, sepse jemi dhe live, ai zgjodhi më mirë të na çonte një video. Është një partner, një bashkëpunëtor im prej vitesh, i cili jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është një dizajner, një artist jashtëzakonshëm dhe ai na ka bërë një video mesazh. Ju lutem ta ndiqni pak dhe direkt do kemi një surprizë pas video mesazhit. Hello, Tirana, and greetings from Miami, Florida, USA. I'm Fred Porter, founder and lead designer of Market Fresh Tees Incorporated, an apparel-focused design studio. Throughout our 20-plus years in the creative industry, we've been privileged to work with some of the largest licensed brands on the planet. The NFL, the NBA, Major League Baseball, Star Wars, NASCAR, and many more. We've worked with hundreds of design studios and marketing agencies. When looking to expand into the European and overseas markets, we realized that collaboration with a leader in the area would be critical to success. Ahead Creative was that leader. Like us, they realized first and foremost that actually connecting with clients and customers on an emotional level is the most important job that we do. Together, we created really amazing work that I'm very proud of today. It has truly been a pleasure working with their entire team. We found them to be masters at storytelling, masters at promotion, masters at marketing, both offline and on social media. They bring a lot to the table. Looking forward to 2022, we are confident we made the right decision to combine forces and collaborate together. So, from our team to yours, Gazur on the name change. We really feel like it encapsulates our experience working with you. Also, the logo looks fantastic. Shumbuker. Your friends and your partners across the sea, Falimderit and Mirupavsham. E ndryshova pak skaletën, i kërkojmë 10 çunave. Kjo do jetë gjëja e fundit që do prezantojmë tani për emrin ton të vjetër, që është Dart Marketing, sepse siç e tha Fredi, neve kemi një emër të ri tani. Çuna, ju lutem lançoni pak spotin. Ky ishte një kolazh nga spotet që Darti ka bërë në 5 vitet e tij. Tani ne kemi marrë një vendim dhe ky vendim është, siç tha Ranita, është pak i vështirë, por ne nuk ishim gati të bënim një brand ashtu siç duhej. Pas 5 vitesh e kuptuam. Darti na e mundsoi këtë gjë. Darti nuk është larguar totalisht nga logoja. Logo re është një le të themi vijim i atyre formave, i atyre standardeve me më shumë eksperiencë. Por përpara se të kaloj te prezantimi i logos së Head, dua të falenderoj 2 persona të cilët kanë qenë le të themi shtyllat për realizimet që ju pat në videon që sapo ju treguam. Me Egon Musliun kemi realizuar diku të 42 spote në 5 vite dhe ka qenë një partner që unë sa herë ndeshem që bëj një video me dikë tjetër, kam atë standard, edhe standardin e tij nuk e kalon askush. Dhe dua ta falenderoj nga zemra për gjithë mbështetjen, edhe gjithë orët e vona, edhe gjithë netët pa gjumë që ai ka shpenzuar për të pasur produktet e spoteve më të mira. Personi i dytë, të cilin e kam dhe shumë shok, është Gento Nuzi, me fotot e cilit ju të gjithë jeni njohur dhe ka qenë nga personat të cilët
na ka ndihmuar dhe na ka ndetur pranë në agjenci si një mik i vërtet. Tani, le të kalojmë pak te emri i ri i ish dart marketing që do quhet Ahead Creative. Donim të bënim një logo e cila të kishte shumë kuptime brenda saj. Po ta shikoni harkun portokalli, është vazhdimi i atij harku që kishte edhe darti, por brenda ka në thelb secila fjalë ka një kuptim. A-ja e parë është agency. H-ja është history, që për ne storytelling është shumë e rëndësishme. E-ja është emotions, pa të cilat asnjë content nuk do kishte kuptim. A-ja tjetër është advertising dhe D-ja është digital, që digital marketing është një gjë esenciale sot në punën tonë të përditshme. Do doja të kisha edhe një gërm tjetër, edhe po e vrisja mendjen se si edhe me stafin e kreativit tonë se si ne ta përfshinim atë. Edhe ky harku portokalli është C-ja. C-ja ka disa kuptime që janë shumë të rëndësishme, është content, është creativity, është communication dhe është dhe concept. Ahead Creative është emri dhe slogani jon tashmë do të jetë Further Forward in Storytelling. Ka të bëjë me konceptin e të qenit përpara, për shkak se teknologjia na detyron të përqafojmë të gjitha mjetet e reja të komunikimit që futen online dhe jo vetëm. Dhe further forward është diçka që ne kemi theksuar që do mundohemi dhe në të gjithë politikat tona të marketingut dhe atë çka të bëjmë me agjencinë tonë, do mundohemi të jemi sa më para në këtë fushë. Ahead Creative është edhe një emër i cili flet vet. Ahead është përpara. Të jesh përpara sot është diçka që është unike edhe domosdoshme për çdo agjenci. Tani do të kaloj pak tek e ardhmja e marketingut. Kemi një problem me zjarrin, se më njoftuan që nëse bën shumë zjarr ky zjarri që do t'i veshti sallës këtu, ai zjarri kthehet në shi pastaj, nga këto dhe do kemi një performancë, po jo zjarr tamam. Ndërkohë çuna zjarrin te ekranet e kemi okay, ai nuk na djeg. Marketingu sot po kalon edhe në disa faza të tjera të cilat janë në provë. Do t'ju kujtoj diçka. Ky formati 4K që sot mbunen shumë kompani që prodhojnë kamera apo televizione, ka dalë që në vitin 1982. Por pajisjet nuk ishin gati që atë ta suportonin. Sot janë hedhur në tregun ndërkombëtar, çunat më kanë vënë këtë sfondin mrapa Meta, edhe po thonë dikush kur e ndroi emrin Facebooku, pse mos e ndrojmë emrin dhe ne. Po nuk ka qenë kjo arsye vërtet që ndruam emrin. Dua të flas për një produkt, janë syzet Smart Glasses. Ato janë ideuar të jenë një ekran i dytë përtej telefonit, që nëpërmjet atyre syzeve të cilat duken shumë normale, të jenë të gjitha shërbimet e Google-it dhe të sistemit iOS të Mapsit brenda sistemit Apple. Dhe në qoftë se ti je afër një klinike, afër një banke, afër një pike turistike, afër një le të themi supermarketi, nëpërmjet vetëm koncentrimit të syve në atë pikë, aty do të keni informacione në lidhje me çfarë produktesh ka, çfarë ofertash ka, dhe do jetë një pajisje e cila në të ardhmen mendohet që do të përdoret shumë. Është nxjerr një e tillë nga Google, dështoi sepse ishte prova parë, por kompanitë e tjera Amazon edhe Apple janë duke nxjerr produkte të reja.
Dua t'i referojmë tyre sepse Arianita përmendi pak më parë atë sketën Google My Business. Në qoftë se ne nuk e kemi sa më të plotësuar atë sketën Google My Business dhe në qoftë se ne nuk punojmë mirë me SEO-n, këtu te këto syze ne nuk dalim. Edhe syze do vinë shumë shpejt në treg. Një pjesë tjetër që dua të përmend është Apple Pay ose çdo mënyrë tjetër që ka përdorimi i pagesave contactless nëpërmjet orës edhe telefonit vetëm me prekje. Ti mund të blesh një produkt apo një shërbim. Kjo është aktive në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në disa shtete të tjera. Shumë shpejt do të vi edhe në vendet e tjera për shkak të pengesave ligjore. Kanë njëjtin efekt që kanë kartet e kreditit. Sigurisht është siguria, është fakti që ti nuk ke cash, por mbi të gjitha janë një mjet koleksionimi të sjelljes konsumatore. Nëpërmjet blerjeve që ne do bëjmë me telefonin që ka brenda një kartë krediti, aty do tregohet dhe sjellja jon konsumatore dhe ne nëpërmjet asaj do na tregohen gjëra të ngjashme. Gjithmonë rrjetet sociale do na çojnë të blejmë ato produkte të cilat kanë konotacion me produktin ku ne e kemi përdorur Apple Watchin apo celularin për blerje. Për pjesën e produkteve që janë smart, sot ka një gamë shumë të gjerë referencash, ka një gamë shumë të gjerë produktesh të cilët lançohen. Ajo që është më e rëndësishme është që ne duhet jemi gjithmonë një hap përpara për sa i përket përqafimit të këtyre teknologjive, përqafimit të gjithë informacioneve të këtyre pajisjeve, sepse këto pajisje kanë informacion të cilin ne nuk e marrim dot kurrë në asnjë mënyrë tjetër. Tani, ti vejmë zjarin, Sallës? Ha? Si që tha dhe Redi, është një moment shumë i bukur, duam që të shihoni pak show, pak zjarr në skenë. Worldwide to infinity, you know the roof on fire. We go boogie, oogie, oogie, jiggle, wiggle, and dance like the roof on fire. We go drink drinks and take shots until we fall out like the roof on fire. Now baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell 'em, baby, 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 I'm on fire. I tell her, baby, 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 I'm a fireball.
I saw, I came, I conquered, or should I say I saw, I conquered, I came. This little chico on fire, he ain't no lie. Well, y'all slipping, he's running the game. Now Big Bang Boogie get that kitty little noogie in a nice, nice little shave. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, walk this way. I was born in a plane. Mama said that every word was on my name. I'm the best you've ever had. If you think I'm burning out, I never am. I'm on fire. I'm on fire. I'm on fire. I'm on fire. Fireball. Sticks and stones may break my bones, but I don't care what y'all say. Se avon shumë zjarrin skenën sepse na thanë që mund ndidhen alarmet dhe nuk do rrini dot më. Dua të sqaroj dhe dua t'ju informoj edhe për diçka të fundit që ne kemi vendosur si Head Creative të bëjmë, është të japim trajnime për sa i përket digital marketing. Ne të ftojmë të gjithë ata të rinj të cilët duan të mësojnë nga kjo lloj teknologjie avancuar dhe nga kjo lloj platforme për të bërë trajnime 1 ditore, 2 ditore apo 1 javore. Dhe pa dyshim, madje ata të cilët do jenë më të mirët nga këto trajnime, do kenë mundësi me njëherë punësim tek agjencia jonë. Tashmë, duke ju falenderuar të gjithëve, duke ju falenderuar ju që na ndiqni drejt për drejt, dua t'ju ftoj që të vini në pjesën e jashtme tek cateringu, ku do keni mundësinë për të argëtuar dhe madje është një kënd ku është një kënd me disa zarfe, ku ne kemi përgatitur disa dhurata. Secili nga ju do provoj fatin se çfarë dhurate i bie. Ju falenderoj edhe një herë. Faleminderit për prezencën dhe mund të kaloni një kohë shumë bukur me njëri tjetrin dhe pse jo, një mundësi bashkëpunimi midis bizneseve. Mirupafshim gjithëve. Mirupafshim dhe ju që na ndiqni.